Thank you very much. Good afternoon, and I will speak in German. Lieber Herr Kollege, lieber Ikli Hasani, I dashur zoti koleg Ikli Hasani, I dashur zoti komisar Oliver Bajeli, dëshiroj fillimisht ju falënderoj përzemërsisht për mikpritjen që patëm mundësi të përjetonim sot në Tiranë. Dhe që tani unë mund të premtoj që në fakt është kjo është vizita ime e parë si ministre e jashtme në Shqipëri, por me siguri nuk ka për të qenë e fundit. Është një qytet i shkëlqyer, një vend i shkëlqyer. Është një kënaqësi veçanërisht për mua fakti që procesi i Berlinit zhvillohet tani më për herë të parë në rajon. Pra pikërisht atje ku procesi i Berlinit është në shtëpinë e vet në një farë mënyre, këtu në Shqipëri, në zemër të Ballkanit Perëndimor. Ditën e hënë, unë isha së bashku me kolegë të mitë nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni Evropian në Kiev, ku përjetuam se si njerëzit në Ukrainë digjen e i farmyre nga gjithë që lisë të tyre për Evropën. Dhe të njëjtën entuziazëm ndaj edhe kur vim në vëndet e Ballkanit Perëndimor, pra i njëjti entuziazëm për Evropën, për unionin e lirisë edhe të paqes, është një entuziazëm të cilin ndajnë në mënyrë veçanë të rinjtë e këti rajoni, dhe pikërisht veçanërisht për të rinjtë e këti rajoni, është tërsisht e qartë se ardhme e tyre gjendet në Evropë. Dhe nëse Evropa nuk vjen tek ata, atëherë ata do të gjejnë një rrugë drejt saj, megjithëse shumë prej tyre kanë gjetur rrugën drejt Evropës, ndaj të gjithë do duhet të përshpejtojmë ritmin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Vizita në Kiev na ka bërë të qartë ne si ministrat e Bashkimit Evropian, edhe njëherë, sepse lufta sulmuese, mësuese e Rusisë ndaj Ukrainës e bën edhe më të e shndron pra antarësimin në Bashkimin Evropian të rajonit të Ballkanit Perëndimor të nevojshme domosdoshme në dimensionin geopolitik.